Hej, përshëndetje të gjithëve. Mirë se erdhën në Next Tin me Akelin. Muajin. Çfarë do flasim të pjesë së parë, no? Do të flasim pak për modën, se ne kemi shumë qejf që të flasim për modën dhe do të japim disa këshilla se si të implementoni lukun tuaj alternativ në një setup zyre, pra në punën tuaj që bëni në zyrë. Okej, pak më serioz. Këtë herë se gjithmonë kemi fol për këtë kështu eksperimente, si të eksperimentojmë me stilin, gjëra të ndryshme. Duhet kujdesen që edhe të jetë etike, po në të njëjtën kohë ta ketë dhe pak atë edgin, të ketë. Ok, fillojmë me pikën e parë. Pika e parë, pantallonat dhe fundet. Ne duhet fokusohemi te baza e outfitit, që janë pjesa e pantallonave dhe pjesa e bluzeve. Pjesa e pantallonave, luku alternativ përmban pak më këto pantallonat pak më të gjera dhe nëse doni ta bëni edhe më edgy lukun, do ju sugjeroja këto pantallonat që janë me pattern për shembull me katrora ose me viza. Ndërsa për pjesën e sipërme, sigurisht që një këmishë do ishte perfekte për lukun tuaj të zyrës, por në fakt edhe këto jaketa, këto blazers që janë kështu ose oversize, ose... Edhe këto duhet janë oversize, sepse tani jemi në atë... Në atë kohë që këto robat edhe pantallonat, edhe bluzet, edhe jaketat, edhe në siç janë për shembull edhe fotot që shohim tani në LED, të gjitha oversize, mendoj që nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi edhe nuk kanë shumë stil, siç nuk ka rëndësi edhe me rroba oversize. Nuk ka rëndësi as mosha, mendoj, që i shkojnë gjitha gocave. Okej. Dhe së treti kemi veshjet e më falni, kemi make-upin, se ti preke pak këtë pjesën e blazers edhe jaketave, kështu që s'po e cek më shumë se pse, po. Vetëm në rastin që ti do të çohesh na demonstrosh pak më mirë. Tani më fal pak duket që na thosë, kanë vetë çohem. Unë ja kam veshur kështu gjëra, e kam kombinuar me një blazer super oversize, që kam marr vllajt edhe kaq. Po, super. Zakonisht gocat, kur marrin këto blazerat oversize, i gjenë të sektori meshkujve, ose ja marrin vlajt, babit. Po, sepse të vajzat zakonisht nuk ka blazers oversize, ose janë në shqipje direkt. Po, kam një prerë shumë të shumtuar, unë kam kërkuar për veten time, ende nuk kam një blazer oversize që të më rrisi që dua, por do kërkoj akoma. Nuk kam vla, po të kesisht. Dhe kështu kalojmë tek aksesorët. Vazhdojmë me aksesorët, pra që do e komplimentojnë shumë më tepër lukun tuaj. Nëse doni të aksesorizoni, do ju sugjeroj që të fokusoheshit te bijut. Bijut silver janë pak më varet në fakt nga stili juaj. Nëse ndjeni më mirë me gold, gold. Varet nga skin tone-i dhe çfarë përshtatet ju më shumë me skin tone-in. Mua më thonë të drejtën në një periudhë të kohës po përpara, domethënë më pëlqenin këto silver, po tani më pëlqen flori. Varet edhe nga trendet, në fakt po tani më pëlqen flori. Pavarësisht se nuk kam marr, kam më shumë silver. Gjithashtu të aksesorët po fusim edhe footwear-in, pra po fusim edhe këpucët. Këpucët me platform janë shumë in, pra mund të jenë kambale, mund të jenë thjesht nga këto Mary Janes quhen. Dhe pashtu mund të përdorni jo se këto çorapet me ngjyra me pattern bashkë me këto këpucë. Jo se këto këpucët me platforma, po që janë pak më kështu të mëdhaja, i përdorim për të rritur rigjatësi. Jo, nuk është e vërtetë. Jo si puna Kelly, që na i vesh këto atletet kaq. Shto pak është stili, është moda. Ti po më fal pak, ti ke veshur të njëjtat atleta. Okej, po se kam për të njëjtën arsye, kam thjesht se më pëlqen forma, nuk është se dua të zgjat. Çfarë arsye kam unë? Që do të rritesh pak në gjatë. Kush e ka thënë këtë? Po ti sa po e the, mendova që kishe për veten. Jo, unë thjesht thash që nuk e kemi për atë, se mos ndonë njerëzit se e kemi për atë. Vazhdoj me hapin e radhës që është make-upi dhe flokët. Pra, make-upi do ishte mirë me ngjyra neutrale, me qënëse po shkoni në punë, në zyrë, ngjyra neutrale plus një eyeliner me bisht, që do ju bënte të dukeshit shumë mirë, do i definonte më mirë sytë tuaj, dhe ngjyra toke. Pra, edhe kjo make-upi që shohim këtu është shumë i thjesht, po edhe i bukur në të njëjtën kohë. Vajza ka përdorë një eyeliner ngjyrë blu, blu jeshile. Gjithsesi ajo varet të fakt edhe nga syri, se jo të gjithëve i shkon eyelineri. Normal, ne kemi thënë që duhet të eksperimentoni që të gjeni se çfarë ju përshtatet më mirë për fytyrën tuaj, për pastaj fal pak. Make-upi është pak shumë në dilemë, thënë të drejtën, se okay, mua m'pëlqejnë super shumë gocat që për shembull punojnë në zyrë e fillojnë ndoshta punën në orën 7-8 dhe kanë një make-up të përkryer, që i bie që janë çuar në orën 6, një orë përpara dhe kanë bërë atë make-upin. Madje 2 orë përpara. A mund ta bësh çdo ditë? Nga hëna në premte? Është një stiljetese, sigurisht që mund ta bësh çdo ditë.
e mëson veten edhe bën si disiplinë. Po mirë, ndonjëherë femrat që kanë etik pjesën e të lyerit, të rregulluarit të flokëve. Po s'është ndoshta vetëm në një moshë të vogël, se pastaj kur rritesh sikur të bëhet rutinë dhe lodhesh. Me rritjen e moshës duhet ta lësh veten pas dore dhe jo ta lësh pas dore, thjesht të bëhet rutinë dhe nuk e vret shumë mendjen, thjesht shkon punë ashtu si gjithçka. Do ndiheni shumë mirë nëse kujdeseni për veten dhe kuroni lukun tuaj. Apo jo. Un personalisht me këtë un flas nga vetë eksperjenca që jam pak përtatse për sa i përket make-up-it. Por ka ditë për shembull që kushtoj shumë super shumë rëndësi edhe bëj një make-up-it. Sa kot merr make-up-i? Gjysore. Në vërtetë? Po. Ua, nuk e di Keli e pabesueshme, bëhet gati kështu fap. Jo, mua më merr pak më shumë. Pak më shumë. Një orë? Po, merr parasysh edhe flokët që unë i kërë ndërsa ti i ke kështu natyrale, i ke e të themi pa, mua, një bub kaçurel këtu. Në ditën kur unë laj flokët, mua më duhen 3 orë igna, kështu që e kompensoj. Nuk i rregulloj çdo ditë, po në atë ditë merrem gjithë ditën. Okej, okay, atër nuk po ankohem më tepër. Ja, nuk do ankohesh. Është hapi i fundit që si po flisim për stilet e flokëve, eksperimentoni me stile flokët e çdo ditë ju mund të vini me një stil të ndryshëm. Do një çdo ditë se ndoshta është shumë që ta mbani ritmin me të kapni flokët gjitha hairstyle-et të ndryshëm çdo ditë. I bie që të kalë të çohen 2 orë përpara, kështu i bie. Por një herë na është mirë do ishte të ndryshonit pak lukun, një herë kapini bishtalec, një herë kapini thjesht gjys, njëherë shtrini komplet. Edhe kështu, këto ishin këshillat tona për ju. Tina i ke respektuar këto në punë për shembull? Unë respektoj çdo ditë, a nuk dukem? Ja, po, kam krerë flokët, e kam bërë make-upin. Nuk e as. Vesh jas më pëlqen shumë sot, por jo, më pëlqen shumë, pse? E nga që jam kështu me ngjyra. Je me ngjyra sot. Dhe prandaj s'u çan. Ja, do mësojmë dhe unë me ngjyra ta vash. Ese, shiko pak, puna jonë ndryshon pak, po më po flas për ato punë që nuk është domosdoshme që të kesh make-upun apo lukun shumë mirë. Ato punë që janë në zyrë për shembull edhe nuk është se ti shikon njerëj përveç atyre personave, 5 personave që ke po në të njëjtën zyrë edhe je mësuar me ato dhe janë bërë kështu. Është pak psikologjike kjo, se gjithsesi edhe nëse do të shohin thjesht 5 veta gjithsej, ti prap nëse e ke kuruar lukun tënd do ndihesh më mirë vet, edhe do performosh dhe më mirë në ditën tënde të përditshme. Në ditën tënde un kam pasur edhe punë për shembull që nuk më është dashur që të dal për shembull për ball kamerave, për para kamerave të xhiroj apo të jem e lyer apo dhe flokët të jenë kështu perfekt dhe kam qenë shumë rehat duke mos u lyer çdo ditë sepse është hangari jogës. Ai kupton do më marri 2 orë kohë nga gjumi im. Gjumin e kam më të rëndësishëm se make-up-el. Okej, okay, pastaj mund të bësh make-up dhe të dalin syt kështu. Po, dhe pastaj shkon gjithë dita duke menduar se si do doje të isha rregulluar pak më mirë. nuk e di nëse gjithsesi. Dhe kështu, këto ishin këshillat, po, rroba të gjera, make-up, flok të rregullt, me kaq jeni shumë në rregull për të shkuar në punën tuaj dhe të slay. Të shkëlqeni. Dhe kështu e mbyllim këtë pjesë të parë, i kthehemi sërish në pjesën e dytë vetëm për pak minuta publicitet. Të gjithë besoj e keni parë gjyqin që u bë mes Johnny Depp dhe Amber Heard në 2022-shën. Besoj edhe ti Keli e ke ndjekur. Një dramë vërtet. Po, ishte shumë dramë dhe Disney mbas këtij gjyqi edhe pse Johnny Depp u vërtetua që ishte i pafajshëm, pra është legalisht i pafajshëm, Disney vendosi që ta hiqte nga roli i Jack Sparrow te Piratët e Karaibeve. Nuk e dim kush do ta bëj, kush mund ta zëvendësoj rolin e Jack Sparrow që është krijuar nga Johnny Depp, pra Johnny Depp i ka dhënë gjitha karakteristikat që e definojnë këtë personazh dhe nuk mund të ketë një person që mund ta bëj më mirë se ai apo ta zëvendësoj sepse ne Jack Sparrow e njohim nga Johnny Depp. Direkt, do të thënë që të e foluar, që të e ecuar, që të karakteristikat që ai ka dhe thonë që do të zëvendësoj një aktore femër, rolin e Jack Sparrow, Ayo Edebiri, se nuk di se si t'ja shqiptoj emrin, por është kjo aktore këtu.
Shko pak, për mendimin tim, çdo kompani ka politikat e saj dhe sigurisht që duan të që ta mbrojnë emrin e tyre deri në fund. Dhe në momentin që një aktor ka një skandal në thojza, qoftë i pafajshëm në fund apo i fajshëm nuk ka rëndësi, gjithsesi ai, domethënë, lajmet shndrojnë gjithkohës aty. Okej, okay, po ai titull i pafajshëm, gjithsesi po qëndron, domethënë është pak a shumë një lloj skandali që aty ka dal, tani fatkeqësisht i ra për pjesë, duke qenë se është edhe i pafajshëm, por një kompani të tilla, për shembull si Disney, janë shumë të rrept politikisht me për sa i përket historisë së aktorëve që ato marrin. Dhe prandaj vendosin që mos të kenë më filma apo bashkëpunime me aktor të tillë me background të tilla. Ama pse e kanë dirë të nevojshme që të zëvendësojnë edhe racën e personazhit dhe të jetë për më tepër një femër, sepse tani kanë këtë manin që t'jenë inklusiv dhe të në vend që të krijojnë një story shumë interesante me personazh nga background divers dhe fokusohen vetëm te inklusiviteti dhe t'jenë politikisht sakt. Nuk fokusohen te vetë historia dhe vetë, për shumull, në këtë rast këtë personazh ndoshta duhet ishte ruajtur një lloj linje siç e ka pasur Jack Sparrow, kishte ato cualitetet, ishte i ngjashëm. Po pra, po ndoshta dhe kjo vajza, ne akoma nuk e kemi parë filmin, dhe ndoshta kjo vajza ka karakteristikat e Jack Sparrows. Nuk mund të ketë, se po flas për rastin kur ti ke një film e zëm dhe personazhi kryesor është një vajz nga Irlanda. Pra kjo është e rëndësishme për historinë dhe vimin e historisë. Ti nuk mund të punësosh një aktor që nuk është nga Irlanda e zëm. Po, mund ta bësh sikur është. Po mund ta bësh sikur është, po do ishte, po pra, mund ta bësh sikur është, po ka të bëjë edhe raca e personit që duhet ta. Po mirë, mund të jetë mix. Kupton? Jo. Kështu që, po, nuk ka, domethënë nuk ka shumë lidhje sepse ato mund ta kenë rolin, është thjesht rol në fund të ditës dhe nuk mendoj që është ndonjë problem shumë i madh nëse ky roli është goc apo. Jo, unë kam përmendur dhe në rastin e Disney. Mund të ketë të njëjtat karakteristika. Dhe në rastin e Disney kur punsoi për Arielin, punsoi një vajzë me ngjyrë, unë isha shumë dakord sepse nuk kishte të bënte me historinë raca e Arielit. Nda ishte shumë okay. Dërsa në raste të tjera ka të bëjë raca dhe nacionaliteti. Shiko pak, në fund të ditës këto gjithë historia, siç e di me Piratëve të Karaibeve, ka të bëjë me piratët. Po pra, po Piratët e Karaibeve nuk do ishte Piratët e Karaibeve pa Jack Sparrow. Gjithë historia është sillet rreth Jack Sparrow dhe personazhit. Po mira, është një ai është që e ka krijuar Johnny Depp. Një personazh tjetër. Dhe nuk bën sens të jetë dikush tjetër përveç Johnny Depp. Po mirë, thjesht hiqeni fare Jack Sparrow. Po më fal, jo po. Hiqeni fare Jack Sparrow dhe thjesht vazhdoni me ato. Ashtu nuk ka sens. Ka personazhe të tjerë që mund të luajë historia. Shikoj, ashtu nuk ka sens. Nëse ato e heqin fare si personazh, po aktorët janë të zëndëvësueshëm. Më thonë, janë të zëvendësueshëm, po jo ky personi, sepse ai e ka bërë të vetë rolin. Kupton? Po pra, ai pra se prapë është rol, sepse Johnny Depp të gjitha rolet që merr nuk është i bën të tij. Sepse një lajm tjetër është që fansat do bëjnë bojkot. Fansat nuk do e shohin më. Unë do e shoh. Të gjithë kanë thënë nuk e shohin filmin pa Johnny Depp. Unë do ta shoh. Dhe i bien, domethënë bien ndesh, nuk e shohin pa të, sepse thonë që nuk bën. Po mirë, si mendon ti për një kompani? Për një kompani është më e mirë që të kenë personazhe që kanë një histori të mirë pas skandale apo personazhe që kanë ca skandale dhe kanë një background të keq? Po mendoj që dhe ata që s'kanë skandale fundja nuk e dim ne çfarë lloj njerëzish janë në jetën e tyre. Pra është ka skandal. Në jetën e tyre të përditshme ne nuk e dim askënd se si është dhe çfarë lloj njeriu është dhe unë jam me mendimin që duhet bëhet të ndahet artisti nga arti. Pra, separate the art from the artist, është shpreha e njohur që nuk duhet ta gjykojm artistin për personin që ai është, por për artin që ai ka ndalë. Për këto skandale që kanë dalë, në momentin që del një skandal. Këto skandale i doli pra se u vërtetua i pafajshëm, për këtë po themi dhe për këtë thon fansat që kur është. Po qëse si, ati i shëndrojë gjithmonë legalisht, pse nuk e pse duhet ta heqin nga filmi? Sepse po mbron, thjesht po mbron kompaninë e tij, kompaninë e saj, nuk e di. Po tash është nga syri i një biznesi, ata po i prishin punë vetes së tyre duke mos e patur atë, sepse fansat gjithsesi e donin ta shihnin, donin të shihnin. Fansat mund ta donin edhe nëse ai mund të dilte i fajshëm, ëh?
Po ok, po në këtë rast doli dhe ata mund ta përdorin këtë pjesën që është i pafajshëm, ndaj ne kemi një aktor që u vërtetua, ok, pati aludime, pati këto dramat e veta, po doli në fundi pafajshëm, kështu që Disney ka hequr të gjithë aktorët edhe aktoren që luajti filmin e Bërbardhës, që u ribë, thjesht për faktin që foli keq, kishte folur keq për Bërbardhën, pastaj mori rolin, pastaj doli feminizmi etj etj, dhe e hoqën. Asaj nuk i doli Bërbardhën në histori feministe. Nuk arën, e zënëfson me një vajzë tjetër, kupton? Ato e kishin problemin, gjithë problemin e kanë tek aktorët. Në momentin që nuk kanë një histori të mirë, një skandal apo një background të mirë, ato nuk merren, thjesht nuk i marrin punë dhe zënëfsojnë dhe e kanë shumë të lehtë për të zënëfsuar se ka pafund aktor. Për Bërbardhën jam dakord, por jo për këtë rast. E thash, nuk më mirë ta heqim fare si rol sepse imagjino çfarë presioni do ketë aktorja në fjalë për të luajtur këtë rol kaq me peshë. Shiko, gjithë aktorët kanë presion. Diçka ndryshe nga vetja e saj te ky rol, se nuk mund të imitoj Johnny Depp duke luajtur atë rol. Ajo do mundohet, do të thon aktorët këtë, kjo është puna e tyre, që kanë një rol të caktuar me disa karakteristika dhe punojnë për të qenë si sikur është jeta e tyre reale. Po kanë dalë sa ti rol. Deri tani kanë dalë 5 sezone të Piratët e Karajipeve dhe do dalë i 6-ti. Në 5 sezone audienca lidhet shumë me personazhet. Po mi pra se personazhet, kemi edhe personazhe që kanë ndruar jetë, për shembull te Fast and Furious, fix, e hoqën atë, nuk e zëvendësuan, e hoqën personazhin. Po sepse u morën vesh që ishte ndruar jetë, kupton, nuk është se po pse nuk e zëvendësuan me që ishte e zëvendësueshëm, nuk mund ta zëvendësonin. Kupton? Po thjesht më ta humor vesh që të ndruar jetë. Tina, nuk është i njëjti rast, thjesht po them që nuk është i njëjti rast, thjesht po them që fansat për shembull janë lidhur super shumë me personazhin në rast dhe thjesht kanë filluar që të flasin, kanë filluar që të shohin edhe Fast and Furious të tjera. Kështu mendoj do jetë edhe për Piratet e Karajipeve. Thjesht fakti që nuk është Johnny Depp, nuk mendoj që do humbin një audiencë shumë të madhe, një shumë fansa do i humbin nga kjo gjë. Nuk mendoj kështu, por gjithsesi e mbyllim këtë pjesë të dytë dhe shkëputemi prak minuta publicitet, rikthehemi sërish në pjesën e tretë. Në këtë pjesë të tretë ne vendosëm të ekspozojmë njëra tjetrën me anë të kësaj loje. Dhe loja quhet Who's Most Likely To, ose ndryshe kush është më e predispozuar të bëj X gjë. Dhe ne do drejtojmë gishtat sot se kush i bën më tej për këtë gjëra. Okej, okay, Ina. Vazhdojmë direkt me të parën. Kush është më e keqja nga ne të dyja? Ok, jam unë, jam unë. Sigur që është Ina! Po, sqaroj pak në të parë sensi e keqe, se e keqe nuk jam. Shiko, mirë. Min. Po, min, tani min në shqip e keqe, le themi, po jo e keqe negative. Po. Ma dhe fix negative, po jo e keqe në zemër. Ok, e dyta. E morë dhe shkush është pozitivja. Do të futej... Më, kush do futej në sherë fizik nga ne të dyja me një person? Kejli ka këto. Shika, unë si reagimet. Nuk bëha farë me nerva me të drejtën, shumë, do thëmë duhet një gjë shumë e madhe. Po, ndodhi që diku ndodhi, po jam shumë realisht. Gjak nxet. Okej, kush është më emocionalja? Po, unë jam, do më thëmë si qita e kejli jam dhe shumë emocionale. Po, e vërtet, emocionohet shumë, si do mos për kafshet njëherë, ose nuk e di për ca gjëra të vogla që sta për të mëndja. Kafshet nuk e janë gjëra të vogla që sta për të mëndja. Apo po thash për kafshet, ose për disa gjëra të vogla që nuk sta për të mëndja. Kush bën më shumë gjëra të çuditshme në publik? Kjo është e sigurt. Madje duhet të nuk ka të ndalur kë vajz. E vërtetë, nëse unë do kisha. Kush është gjëja më e çuditshme që ka bërë në publik? Gjëja më e çuditshme? Po. Nuk e di tani. Do të thon, përveç eksperimenteve sociale, le të themi, ose gjërave që i bëjmë për punë. Jo, për punë. Nuk e di, ndoshta mund të kem kërcyer në publik, ndoshta mund të. Po, ke shpesh atë. Po, ajo mund të quhet si diçka normale, kërcimi në publik. Nuk ka fare social, Kejli. Nuk ka fare, po.
Gjaja më e çuditshme. Apo gjaja më e çuditshme, jo gjaja më e çuditshme, po së fundmi për shembull, kam qenë në një lokal dhe u vendos ishte full, ishte plot dhe u vendos kënga ime preferuar dhe isha bashkë me një shok, nuk e mbaj mend cila këngë ishte aty, thjesht u vendos në ato momente. Nuk e di, më shumë mundsi mund të ketë qenë ndonjë nga ato këngët e Christmas, ajo periudh ka qenë e Krishtlindjeve dhe u çova në lokal dhe fillova të kërcin dorëshë gjithë po. Po, në një lokal normal, kështu në mes ditës. Po, po, bar, domethënë. Ja, po gjërat nga e fundit, domethënë gjëja e fundit që kam bër, por nuk është ashtu e çuditshme. Do harronte ditëlindjen në shok. Të dyja ne me sa duket e bëjmë këtë gjë. Po, unë nuk e di për ti paraprir, kam vendosur të reminders gjitha datat të personave më të rëndësishëm. Ndërsa unë kam një problem tjetër që gjatë gjithë muajit, për shembull, nuk e di, ka një shok që ditëlindje me datë 8, edhe kam një muaj përpara që e di që me datë 8, me datë 8, me datë 8 ka ditëlindjen ajo shoqja dhe me datë 7 në të 12, do më thonë kur afron ora 12 dhe kalon ora 8, unë e harroj. Dhe kur është ditë, gjatë gjithë ditës që është data 8, unë kam harruar. Dhe mua shumë shpesh kjo dhe ndihem shumë kishë. Ndërkohë që kam një muaj që e di përgatitem në datë 8, në datë 8, në datë 8, dhe pastaj në atë ditë e harroj. Oke, okay, të dyja shoqë shumë qia. Jo, kush thyen më shumë zemra? Kate. Pra doli që nuk jam unë me e keqa. Jo, është, dhe më thënë, thyhen vetë zemë, nuk ja thyhe jo. Thyhen vetë zemë, nuk e vetë. Nuk kam qatë bëj, thjesht. Janë të buta të vetë, janë. Ti shiko pak, nuk e kam fajnon, nuk i bëj asë një gjë, thyhen vetë. Kur thyhen vetë, nuk është fajim. Po e kujtë është? Është atyre që e thyhen vetë, që e kanë, që e kanë zemërën e ashtë të dopsta. Më duket mua apo ti u bëre pak në siklet tani? I ke jo, qikë faqet e kuqe. Është nga blashi. Nga blashi. Nga me kam që nga më nësa. Kush do të uli të shihte një serial të tërë nga fillimi deri në fund? Unë sapo e bëra. Sapo e bëra pas fi atë serialin Griselda. Është historia Griselda Blancos edhe ti e pash në One Sitting, në një të ulur. Ja vlind për të parë? Po, shifa, shumë bukur. Ok, do ta shikoj, por jo në një ditë. Jo në një ditë, nuk do ta shikoj në një ditë. Ok. Kë do të kapte e shishura në një moment të papërshtatshëm? Kejlin. Ka do për shumë herë dhe kanë qënë shumë momente të papërshtatshëm. Kë do të zinte gjumi gjatë një parti? Mua me qënë se Kejli është shpirti festave. Po, jo, jo, unë s'ka shanse. Edhe kur nuk duhet jesh shpirti festës, Kejli është. Unë, edhe në qëfë se kam 3 ditë pa fjetë gjumë, në qëfë se jemi në një festë, do bëj gjithë shka që t'kallim kukur në atë festë. Multitasking është kjo vajzë. A, si do mësë për festa. Kush do të harronte, ku e ka parkuar makinën? Besoj kjo është i gjithë që do bëja unë. A do e bëje ti? Mund ta kem bërë shumë rrallë, që nuk në momente që nuk kam pasur mendjen, po zakonisht mbaj mend. Nga që mund ta kem harruar një herë për shembull dhe tani më shfiksu që ti bëj foto, ti bëj video edhe në parkimin më të vështirë që do jem, do i bëj foto, kështu që kush do të një herë dhe nuk më ndodh më. Kush do ishte vonë në dasmën e saj? Shko, gjitha vonë do ishë. Po, të dyja ne. Kjo vlen për gjitha vajzat. Këtë pytje mund të bënim që fse do ishte në një të qunë të në studio. Edhe kush do ishte vonë. Por, besti gjitha vajzat shkërën vonë, në këshu, në dasëm, me vones. Okej, tjetra. Kush do të adoptonte shumë kafshi? Ina, pluta. Shumë në dhe që parë, po ti nuk do adoptoje në një kafsh, në një matë, në një qenë. Maksimumi qenë. Qenë, ti e më shumë të qenë. Po, ose në një shpend. Shpend, tha, qa papagall. Papagall, papagall kam shpje. Po qa e do papagall, në ti fletë shumë vetë. Shiko, që da mësoj, që në momentin në vjen ti për shumë të shpja ime dhe zdoa të flasë për shumë me ty, edhe mund të flasë shumë për papagallin tim. Se do vijun dhe shpja jo dhe pasë në folje me goj? Po, mirë me një ditë, thamë. Okej, situata hipotetike. Kush do shkruante një letër dashurie? Të dyja. Të dyja. E kemi fond të, jemi old school. Përsa i përkë dashurisë, kështë të dyja, mendoj. Okej, por, kush do kishte më shumë në gjasa që të merte më shumë letra dashurie?
ndoshta edhe nga besoj që ti. Ndoshta edhe nga shoqëria, edhe nga partneri. Të dyja mes jemi shumë mira të dyja, pse mos marrim? Dyja. Ok, kush do të udhëtonte diku dhe nuk do të kthej më kur? Të dyja ne, i bie. Po, ma dhe po presim ta bëjmë në një ditë tjetër. Në një të ardhë në 2050, Ina dhe Keli janë zhdukur në një uftim së bashku. Kush do, ose jo së bashku. Kush do të mbjetonte në një ishull të shkretëtuar? Unë për vete e di që jo, kështu që po them ti. Nëse do ishin pjesë e një filmi dhe në atë film do ishin 5 personazhe, ndoshta e para që do vdiste dhe do ishte Ina. Ua! Pse? Nuk e di ja që unë që në kam. Nuk e di këtë vështimi. Nuk e prisja nga vetja ime të mbjetoj, apo jo, ka që unë. Pak të në tuj, do vdesi e dyta ose e treta. Se di ogos, nuk e di, mendoj që do vdesi e para, nuk e di. Ok, nuk kemi në një film që ta vërtetojmë, ndo një situatë që ta vërtetojmë, kështu që s'kam të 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 mos e pa që. Kush mund të fyë dikë pa dashja? Ina ndoshta, nuk e di. Besoj me që u tham që unë jam më rudë, më minë, më e keqe. Po, Ina. Po, e bëj... Unë do t'a bëja me shumë dashje. Po, ti e bëj me dashje, unë e bëj thjesht se mund të them një opinion që nuk është i mirë për tjetrin, do më thënë që do e pranon të kolaj. Ok, dhe kështu e mbyllim edhe këtë pjesë të tretë, kështu e mbyllim të gjithë emisionin, shumë falinderit që ishit me ne dhe na pat, nga ne shumë dashuri dhe puthje.